Në Petrel do të ndërtohet parku i artit të Tiranës. Projektin për të cilin Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka shpallur tashmë tenderin, parashikon adaptimin e strukturave të vjetra të cilat janë të amortizuara duke dhënë një rinovim të plotë dhe duke përshtatur ato për funksionet e reja kulturore. Ky park do të shërbejë si një qendër e rëndësishme për artin dhe kulturën, jo vetëm në zonën e Petrelis, por për të gjithë kryeqytetin, duke ofruar një gamë të gjerë aktivitetesh për komunitetin lokal dhe për vizitorët. Praktikisht, godinat e vjetra të Sherpardit ushtarak do të transformohen për krijimin e infrastrukturës së përshtatshme për galeri arti, për të praktikuar artin si pikturë, skulpturë, fotografi e tjerë, për edukim cilësor dhe kushte të favorshme punës si përpunonjësit, ashtu dhe për artistët e grup moshave të ndryshme, studentët e arteve, vizitorët vendase të huaj. Hapësirat duhet të konceptohen për të ekspozuar dhe për të promovuar artin në shumë forma të tij. Kjo përfshin skulptura të mëdha, instalime interaktive, galeri të hapura, hapësira për performanca, dhe ku artistët mund të ushtrojnë profesionin e tyre.